Cilin duhet të kryem një akt seksual në brenda një jave, por që edhe aty ka shumë kërkime që thonë, domethënë, dy herë në javë, tre herë në javë, një herë në muaj, kemi bërë publikime për çfarë do lloj argumenti të mundshëm dhe në disa publikime thuhet që duhet të jetë diku të 2-3 herë në javë realisht, që të kesh një jetë të shëndetshme, jo vetëm të prostatës, po një jetë të shëndetshme në totalitet. Domethënë, një mashkull ka nevojë që të jetë aktiv në totalitet, që ndikon dhe në jetën e përditshme dhe në stilin e jetesës së tij, domethënë. Një ndër pyetjet që më vijnë shpesh, sidomos nga femrat, është: "Kam djegje gjatë urinimit dhe gjithë analizat janë në rregull, çfarë duhet të bëj, çfarë kam?" Pikë së pari duhet kuptuar se kush janë analizat që kemi bërë për të thënë gjithë analizat janë në rregull. Nëse kemi djegje gjatë urinimit, në shumicën e rasteve kemi të bëjmë me një infeksion të fshikëzës së urinës. Dhe në një infeksion të fshikëzës së urinës është e rëndësishme që të bëhet një analizë urine me kulturë, një kulturë analizës së urinës, ose më saktë të quajtur urinokulturë. Nëse kemi një pozitivitet të kësaj analize, atëherë kemi një infeksion urinar bakterial. Ama nëse kjo analizë është negative, nuk e eviton faktin që ne mund të kemi gjithsesi një infeksion të fshikëzës së urinës abakteriale, domethënë jo bakteriale. Dhe në të dyja rastet janë të rëndësishme trajtimet. Normalisht, në momentin që ne kemi një infeksion bakterial, marrim një terapi antibiotike; nëse kemi një infeksion jo bakterial, shkojmë dhe marrim një terapi antiinflamatore. Pyetje tjetër që më vjen: sa herë në ditë duhet të urinoj? Është e vështirë të themi një numër se sa herë në ditë duhet të urinosh. Është më shumë e rëndësishme të kthehemi mbrapsht dhe të themi se sa shumë duhet të pimë. Normalisht është e këshillueshme që të pihet 1 litër e gjysë, 2 në ditë ujë dhe në bazë të kësaj sasie lëngu që ne kemi konsumuar, normalisht kemi frekuencë të ndryshme në mënyrën e urinimit. Përgjithsisht, një fshikës urinare tek femrat mban diku te 300 ml, kështu që përgjithsisht ndjesia për të urinuar është kur ne kemi 300 ml. Tek meshkujt është pak më e madhe, është gati te 450-500. Kështu që varet nga kapaciteti i fshikëzës së urinës, varet nga konsumimi i lëngjeve që ne kemi bërë gjatë ditës për të thënë se sa shumë kemi urinuar ose nëse është normal urinimi jonë. Për të kuptuar nëse kemi një funksion të mirë të veshkave që transmetohet në urinim, bëhet një analizë e gjakut dhe është ajo që na e thot se si funksionojnë veshkat tona. Pyetje tjetër është: partneri im ka një rënje të dëshirës seksuale dhe të ereksionit. Ka lidhje me shëndetin apo është problem psikologjik? Për të kuptuar se kush mund të jetë problemi, normalisht duhet t'i drejtohet një mjeku urolog, duhet të bëjë një sër analizash për të përjashtuar të gjitha problemet organike. Ne kemi thënë që në shumicën e rasteve tek meshkujt problemet janë psikologjike, por nuk mund të etiketojmë një mashkull me deficit erektil për probleme psikologjike nëse ne nuk e kemi bërë gjithë analizat që përjashtojnë çfarë do lloj problemi hormonal ose organik të tij. Shpesh herë vërej që njerëzit hezitojnë t'i drejtojnë një mjeku dhe hezitojnë sidomos t'i drejtojnë një mjeku urolog. Pse është e rëndësishme t'i drejtohesh një mjeku? Është e rëndësishëm edhe pse në kulturën tonë kemi shumë pak, fatkeqësisht, ato parandalimin e sëmundjeve, gjë që bëhet gjithmonë e më prezent në jetat tona, sepse ndër vitet është rritur gjithmonë më shumë mbijetesa që ne kemi. Do më thënë, ne jetojmë shumë më gjatë dhe duke jetuar më gjatë kemi më shumë probleme shëndetësore dhe kultura jonë ka ndryshuar. Normalisht, më përpara kemi pas më pak kulturën e parandalimit, ndërsa tani shoh që është pak më prezente. Në Europë është shumë, shumë më shumë normalisht. Në Shqipëri ka filluar të jetë. Ka filluar të jetë, ama e vëret në moshën e re, ndërsa në moshën më të madhe akoma hezitohet si gjë. Unë i këshilloj që gjithëve që t'i drejtohen mjekut, t'i drejtohen mjekut dhe kur flasim për urologun, meshkujt si për moshës 50 vjeçare, sepse është rëndësishëm që të bëhet trajtimi i parandalimit, sidomos të problemeve të prostatës, që mund të çojë për shqetësime beninje në shqetësime shumë të mëdha. Po ashtu dhe shqetësime të tjera siç janë ato të tumorit të prostatës, të kancerit prostatës, që është shumë e përhapur si sëmundje dhe është e rëndësishme që të diagnostikohet në kohë. Nëse diagnostikohen në kohë, janë gjitha sëmundje të kurueshme. Nëse diagnostikohen me vonesë, bëhet pak më problematike. Kështu që sidomos mbi këtë pjesë është shumë e rëndësishme t'i drejtohesh urologut. Gjë që vë re në gjithë këtë periudhën që kam filluar të vizitoj dhe në Shqipëri dhe të punoj në Shqipëri dhe jam shumë e kënaqur për këtë gjë, është që fatkeqësisht kam shumë pak pacient në një moshë të madhe që vinë dhe më drejtohen mua për të bërë një vizitë. Kur flas për pacient në moshë të madhe, flas për moshën 50-60 vjeçare. Ndërsa shumica e pacientëve që vinë në vizitë janë mosha 20, 30, maksimumi 40 vjeç. Dhe argumenti kryesor për cilin shkojmë dhe trajtojmë është deficiti erektil, që është një argument edhe pse duket shumë i rrallë, i largët nga çdo person me cilin ti ke përballë, realisht është shumë prezent, është shumë i përhapur dhe arsyet kryesore për cilin e vë re, sidomos në Shqipëri, fatkeqësisht këtë gjën, janë gjithë mënyra e të jetuarit që kanë. Domethënë, një mashkull tipik 25 vjeçar që më drejtohet për probleme të deficitit erektil, që konsumon hashash, që pi alkool, që bën një jetë sedentare, që ka një kequshqyerje, që shpesh herë dhe konsumon drogra që janë pak më të rënda se sa që mund të jetë hashashi. Dhe janë të gjithë faktorë që shkojnë dhe ndikojnë në sferën seksuale. Dhe janë faktorë që sado mund t'i ndihmoj me një terapi që normalisht funksionon, nuk trajton në mënyrë definitive problemin që këta persona kanë, sepse problemi kryesor është mënyrat e të jetuarit. Dhe nëse ne modifikojmë në këtë rast mënyrën e jetesës, në mënyrë të drejtpërdrejtë kemi dhe një përmirësim të sferës seksuale. Dhe plus kësaj, normalisht nëse unë jap një trajtim farmakologjik një pacienti që është 25 vjeçar dhe që konsumon kokainë, konsumon alkool dhe merr dhe këtë ilaçin në të njëjtin moment, e bëj më të rrezikshëm mundësinë për të pas një sëmundje kardiovaskulare, për të pas një infarkt, edhe pse në moshën e re është më pak prezente, kur kemi një kombinim të të gjithave këtyre substancave, bëhet më i prekshëm si fenomen. Kur flasim për të rinjtë, argumenti për cilin duhet t'i drejtohen urologut janë problemet të testikujve. Problemet të testikujve që mund të jetë varikoçeli, që çon në problem të fertilitetit, kështu që është e rëndësishme të paktën një herë të bësh një vizitë urologjike, po ashtu dhe vetë palpimi dhe vizita urologjike kur flasim për kancer të testikujve, që edhe ajo, edhe pse është më pak frekuente se sa problemet e prostatës, janë prezente, janë sëmundje që duhen prekur në kohë dhe është e rëndësishme që të bësh një vizitë për të kuptuar nëse je drejt atij problemi apo jo.